sot në një vit e gjysmë qeverisje, ne jemi të gatshëm që të shpërndajmë pensione për mes një sistemi të ri, i cili bënd mundur që çdo kontribus, pra çdo kush që paguan rregullisht sigurimet shoqërore, të përfitoj një pension më të lartë se çdo të përfitonte me skemën e vjetër. Dhe të gjitha logaritjet tregojnë se për çdo fash pagë pensionet rriten. Konkretisht për një individ që ka punuar gjithë jetën me pagë minimale dhe ka arritur të sigurohet 35 vjet, pensioni do i dalë 123.000 lek nga 141.000 lek që do t'i fitonte në formulën e vjetër. Kështu që ata që pretendojnë se pensionet ulen për pagat më të ulta, i bien poati fyllit vjetër në poatën vrim të konsumuar. Dërkohë që t'jeni të sigurt se asnjë pension jo vetëm nuk do t'ulet, por çdo pension do të rritet sipas rrogës dhe kontributeve të dhëna gjatë periudhës së punës. Sigurisht që rritja është më e madhe për pensionet që burojnë nga pagat mbi pagën minimale. Fjala vjen, vetëm ajo një mësues e shkolle që për 35 vite ka paguar sigurime shoqërore. Me formulën e deri vjetshme, pensioni i saj do të ishte 245.000 lek. Ndërsa me formulën e re bazuar në sistemin e ri që ka ndërtuar reforma jon, pensioni do të jetë 297.000 lek. Pra, 21.000 lek më shumë. Ndërkohë që për një individ me pagë maksimale, po me 35 vjet sigurim, rritja është pothuajse 50.000 lek. Kështu që këto janë fakte që çdo pensionist mund t'i vërtetojë në xhepin e vet, jo në ekranin e televizorit duke dëgjuar ne apo ata. Dhe nga ana tjetër, ne do t'japim pension, një pension social, edhe për ata të cilët nuk plotësojnë kushtet për të përfituar një pension. Dhe nëse reforma jonë nuk do t'ishte kryer, sot, viti 2015, për turpin e gjithë asaj klase politike që prodhoi gjithë të vite qeveria, që nuk patën kurajon të adresojnë në themel problemin pensioneve, ne do kishin 5.000 të moshuar që nuk do kishin asnjë lloj të ardhurë. Dhe ky numër do të shkonte duke rritur vit pas viti. Madje kaq e qartë është ndarja mes llafeve dhe propagandës politikës në televizor dhe besimit real të qytetarëve tek reforma e pensioneve, saqë në 2014 ne rritëm numrin e kontribusëve me 93.392 vet. Që soli 100 milion dollar më shumë në arkën e shtetit, të cilat shkojnë për pensionet. Por, nga kategorit që përfitojnë, janë ata që kanë bërë një punë shumë të vështirë, minatorët, me cilët nga jera ne mbajtëm premtimin për ta ulur moshën e pensionit nga 60 në 55, dhe nga tjetër ne sot jemi krenarë që mund të japim një pension më të lartë. Dhe unë besoj që si a vlen të zgjatë më shumë, po konkretisht bashkë me drejtorin tonë të Institutit Sigurimeve Shoqërore dhe me ministrin,
Ja u japim konkretisht dhe simbolikisht pensionet një numri personash që janë këtu të pranishëm. Kupto, dhe u japim kartelen, se legët do t'i marrin bank. Lek direkte jo, se ato ja u jep të studia dhe e patë vetë se ku shkuar. Atëre, Safet Selim Gjondela këtu në Vlorë në çdo mbledhje ka një 100.000 lek me skemën e re. Të falat shkuara sa merrës më marrë. E di, e di. Ja e di, do merrë 134, ai sa mori gruaja se mi nuk i shavu se bashkë ishim punuar. Sa do marrësh? Tani marrë 170 sa po. Sa merrë? Unë kam marrë 80.000 lek, sot me fjallin e kryeministrit marrë 200.000 lek. Faleminderit Qeveria, faleminderit Koku Eliana dhe bëfsh për para dhe sa pjesë. Faleminderit Qeveris, kryeministrit. 87 vjeç,